Ilirmeta akuzoi elitën politike në vend, pjesë të së cilës është prej dekadash, së zhytur në egoizëm dhe individualizëm, kreu i kuvendit ka edhe kurën. Fuqizimi i organizatave rinore në vend është shumë i rëndësishëm, sepse ne sot kemi një elit politike të vetë knaqër, një elit politike të zhytur në egoizëm dhe në individualizëm. Dhe për fatë keq edhe shoqiria jonë për shkak të tranzicionit është dominuar shumë nga individualizmi, duke vrarë disa vlera të rëndësishme të shoqirisë si solidariteti. Këto deklarata krye parlamentari bëri në Durrës gjatë një konference me temë promovimin dhe fuqizimin e të rinjve në Ballkanin Perëndimor, organizuar nga grupi social-demokrat në parlamentin e Europian. Duhet qojmë më shumë të rinjë dhe të reja në parlament dhe më pak biznesmen. Sepse nëse do të qëmë shumë trinj të reja në parlament, do diskutohet më fort për problemet e arsimit, për problemet e maturës shtetërore, për problemet e formimit profesional, për problemet e tregut punës. Në 4 vjet, në grupin parlamentar të SIS, ne kishim deri 20 deputet. Po e vërteta është që deputetja më e re ishte një nga 2-3 deputetët më aktivë të parlamentit. Me ta pohoj se vendi ka shënuar progres gjatë këtyre 4 viteve, edhe në aspektin ekonomik, por shtoj se është ende nën potencialet e tij.